është ajga muzikës populore. Merë një cilin këtu, me Ladin, me Turizin, me Loshin, dhe me të modin këtu. Gjoni të shi muzikë këtu. Edhe këzim një të një gjoj, e? Zimneri për ty po e bëjmë. Ja, ma kërkoj e nisi. Në morëm qaf. Në morëm qaf ti që sërë dhe këtu. Në do, për shtetë gëzimin. Shatë ligë dhe jam. O ligë në teoria, teoria të Faust. Këte do të këthejmë një nga muzikë, do të bëjmë muzikë populore këte djali këtu. Thank you.
lumshit durët. Ata ushka. Dhe kam qep turit. Po zili që kam qep turit. Opa! Zimniri!